O birë, që nisin jetë jemi të soptum. Patricia shë hersh më batë. Allahu na ka kriju në popullë e në fishe për më njoft e jo për me ba dikuj zullum. Fushat me lule. Saranda, perla e rivjerës shqiptare, ishte vendqëndrimi radhës ku vazhduam udhëtimin ton për të shijuar bukuritë jashtëzakonshme që na ofron ky peizazh. Panoramën e parë të këtij qyteti bregjetar e shijojmë nga kalaja e vjetër e Lëkurësit. Kalaja e Lëkurësit u ndërtua rreth viteve 1500 në kohën e Sultan Sulejman Kanunit. Ajo ndodhet midis rajoneve të fshatit Lëkurës mbi majën e një kodre të lartë që ngritet sipër qytetit të Sarandës. Ka një pozicion të veçantë strategjik nga ku mund të shikojmë të gjithë qytetin. Gjithashtu mund të shijojmë edhe pamjet e ishujve të Ksamilit dhe rrugën e Putrintit. Nga kjo kalatë duket vetja si kur ke hipur në një helikopter dhe vështron me ëndje nga dritarja qytetin bregdetar. Sytë tanë me njëherë bëjnë inventarin e parë të qytetit dhe vërejmë se ajo është i pozicionuar në shpatin e një mali shkëmbor brenda një gjiri të vogël të detit jonë. Ndërtimet pa kriter të cilat i shërbejnë sezonëve verore janë bërë tashmë të shumta. Ato kanë zënë shumë boshllëqe e hapësira publike që pa dashje e kanë bufatur pamjen e qytetit. Megjithatë, ai ende vazhdon të konsiderohet si një nga perlat e Shqipërisë. Errat e ngrohta të detit, aroma qetësuese e malit e një ajri i pastër e bëjnë edhe më joshës këtë qytet. Kjo ishte pamja nga njëra anë e dritares, e nga anë tjetër, vërejmë lehta zi fusha të gjëra e të mëdha, ku manteli jeshili tyre ka mbuluar çdo pjesë të tokës. Lumejt i përshkojnë me delikates këto fusha, njësoj si kur të ishin të qëndisura e të kombinuara kaltërsia e tyre me jeshllëkun e fushave. Ata burojnë nga nën toka e maleve që gjenden rreth rrotull këtij qyteti dhe derdhen në liçenin e Butrintit. Saranda ka një sipërfaqe prej rreth 750 km katror dhe një popullsi rreth 35.000 banorësh. Është në skajin jugor të rivjerës e kufizohet me Delvinën dhe në jug me tokat e popullit Çam të gllabëruara nga shteti Helen. Ka disa monumente kulturore e pejzaje natyrore të jashtëzakonshme që ka falur Allahu, si Butrintin, Ksamilin, Syrin e Kaltër e të tjera. Ekzistenca e Sarandës sipas historianëve përmendet në emrin Onhezëm, si një qytet bregdetar në kohën e Ilirëve, bënte lidhjet mes Ballkanit perëndimor me vendet e Evropës lindore. Një nga pikat më strategjike ekonomike e shumë e favorshme për popullin Ilirë të asaj kohe. Onhezma, sipas historianit që ne takuam në rënojat e zbuluara nga arkeologët e ndryshëm, na tregon për ato fakte që na vijnë nga thellësitë e historisë. Qyteti i Onhezmit i ka të gjithë shërzimet kulturore arkeologjike. Fillon, daton që në shekujt e hershëm, para erëson dhe vazhdon jetën deri në erën tonë, deri në ditët e sotme. Dhe ka një vazhdimësi të pandërprerë. Emri quaj fillimisht Onhezm, pastaj u quaj të Skela, më vonë u quaj të Portoeda në pushtimin italian, u quaj në mbretërinë e Zogut Zoga, dhe në fund e ri mori emrin e Sarandës. Për shkak të 40 shujtorve bazilikës që ndodhet në qytetin e mbi qytetin e Sarandës, e cila i ka dhënë ka një histori më vete. Por me që jemi këtu në Onhezëm, këtu kemi bazilikën e cila jemi në rënojat e saj, që kjo është bazilika, në nën shtresë të mbuluar me
rësh, avor, për ta ruajtur ngjyrë, në ngjyrim dhe në përbërje, ka pjesën e poshtme të saj dhe është e dekoruar me një mozaik shumë të bukur. Sipas gojdhënëve dhe disa analizëve që kanë bërë në lidhje me emrin e qytetit të Sarandës, thuhet se vjen nga greqishtja prej numrit 40, nga një manastir i emruar 40 shenjtorët, ose nga italishtja Santi Quaranta. Saranda ka kaluar disa pushtime si çdo pjesë tjetër e tokave shqiptare, që kanë kaluar disa herë në sundimin e fuqive të kohëve të ndryshme, dhe njëri prej këtyre sunduesve të huaj ka qenë edhe Benito Mussolini. I mahnitur nga bukuritë e këtij vendi, udhëheqësi fashist e martoi sipas vajzës së vet qytetin me emrin Porto Eda. E hara se tua kor. Me kalimin e viteve, qyteti Sarandës ishte zbehur si qytet. Rreth viteve 1900, ai nuk numërohej prej qyteteve të mëdhenj të Shqipërisë. Në vitin 1927, ai numëronte vetëm 800 banor, dhe 10 vjet më vonë, numri i banorve arrin në 1800, dhe me që kishte shumë pak banor në këto vite, ky vend thëritej nga vendalint me emrin Skele. Më vonë, ai u thirr me emrin Saranda për t'i mbetur ky emër edhe sot e kësaj dite. Me ardhjen në fuqi të diktaturës komuniste, ky qytet nuk e la pa e joshur këtë sistem dhe e konsideruan si perla e Shqipërisë. Si nisi jeta në këtë qytet në vitet e para të shekullit të kaluar? Çfarë lidhje pati mbreti Zog dhe familja e tij në ndërtimin e këtij qyteti? Cilat ishin ndërtesat e para dhe sa e si filluan ato të jetojnë e të ruajnë gjurmët e tyre deri në ditët tona? Biseduam me një nga historianët të këtij qyteti dhe pyetëm pikërisht për këto fillime. Saranda moderne ka fillesat e saj me pavarësinë e Shqipërisë dhe krimin e shtetit shqiptar. Ajo në fillim ka qenë një skelë, ka qenë një skelë thjeshtë e vogël me një dogan dhe disa magazina, të cilat shërbenin për mbajtjen e mallrave që vinin nga skela. Deri në vitet 50, ajo quhej skel, jo Sarand. Ska Sarandë ka marrë emrin me krijimin e saj administrativ si qytet në kohën e komunizmit. Saranda ka dhe një veçori, sepse me kalimin nga Perandoria Osmane në shtetin shqiptar, ajo ka qenë në kohën e Perandorisë Osmane, pron e Sultan Abdul Hamidit, dhe me një ligj të vendosur nga shteti shqiptar, çdo pron e Perandorisë Osmane apo dhe personale Abdul Hamidit kalonte pron e shtetit shqiptar. Dhe Saranda kaloi pron e shtetit shqiptar. Më vonë në monarkinë e mbretit Zog, ajo u vendos që t'i dhurojë kryqit të kuq shqiptar. Saranda, zhvillimin e saj kryesor, e mori në fillim të viteve 30 dhe në vitet 39, ku aty u bën disa investime të rëndësishme të cilat ishin dhe baza e krijimit të qytetit. Saranda në fillim të viteve 30 ka qenë porti i tregtarëve nga Delvina, Gjirokastra dhe nga Libohova, dhe deri në vitet 60 ka qenë nën administrimin e Delvinës si qytet pik kryesore administrative. Më vonë, Saranda u kalua në një administrim më të pavarur, derisa u bë rreth më vete dhe u zhvillua akoma më shumë. Siç u ndërtua xhamia e parë, u ndërtua porti, u ndërtua muri mbrojtës nga dallgët e detit, dhe u bën disa investime publike, gjithashtu u bën disa investime si ndërtime vilash të tregtarëve Gjirokastrit dhe Libohovit. Çfarë duhet theksuar, një diçka e veçantë është në ndërtimin e xhamisë së Sarandës, e cila është financuar nga motra e mbretit Zog Sania. Ajo duke qenë në atë periudhë dhe padronesh apo drejtuese e kryqit të kuq,
ka investuar në ndërtimin e xhamisë, e cila u ndërtua në vitin 36, rreth vitit 36. Sot, qyteti Sarandës ende vazhdon të konsiderohet si një nga perlat e Shqipërisë për turizëm. Vërtet i vogël, i zhytur në skajin më jugor të vendit, por ai tërheq shumë vizitor vendas e të huaj, dhe se cili dashurohet pas këtij qyteti vërtet qetësues e Breslënës dhe banorëve të tij. Saranda është një nga rrethet me natyrë të larmishme dhe të pasur, shumë lëshmëria gjeologjike, format e shumta e karakteristike të reljevit bregdetar, fushor, kudrinore, malor, me klimë mesdhetare, pasuri të mëdha ujore, me ujrat detare, bitoksore, nëntoksore. Bota bimore është e pastur dhe e larmishme, që nga shkuret mesdhetare e deri te drurët e lartë. Nga të gjitha që thamë, e bën edhe më karakteristike këtë qytet prezenca e pemës së palmes, ose si që i themi në gjuhën e përditshme, hurma arabie. Të gjitha këto veçorie e bëjnë Sarandën një nga destinacionet më të rëndësishme të çdo turisti. Biseduam me një nga vizitorët e rregullt të këtij qyteti, të cilit nuk i duket asnjëherë e mërzitshme vizita në këtë qytet. Është një treg shumë interesante ku bashkohen disa etnitete, po them, disa preardhje, të cilat bashkëtojnë mrekullueshëm me njëra tjetrën. Por mbi të gjitha, ajo që të kënaq është ringjallja islame në këto zona. Jemi pothuajse në cepin më jugor të Shqipërisë. Si shembull i kësaj mund të shikojmë dhe xhamin e Sarandës, është një ndër xhamit simbol të këtij qyteti, simbol të kësaj zone, sepse është ndërtuar atëherë kur qyteti nuk ka ekzistuar ose kanë ekzistuar disa baraka. Qyteti, duhet ta sqarojmë, fillon me atë që quhet modeli Porto Eva i urbanistikës dhe i arkitekturës italiane të Bregdetit në vitet 30 dhe krahas kësaj në atë kohë është ndërtuar edhe kjo xhami. Është një ndër xhamit më me një estetik të përsosur, një ndër xhamit më të këndshme, po themi nga eksperjenca vetjake, si besimtar musliman e gjithë hapësirës shqiptare, me një djelmëri ose me një xhemat ndryshe në gjuhë fetare të shkëlqyer, të edukuar, shumë të devotshëm, që drejtohet po ashtu nga një imam shembull në të gjitha drejtimet. Kjo është një ndër kënaqësitë e ralla që do të veçoja nga të qëndruarit dhe të jetuarit tim këtu në Sarandë, përpos po themi elementeve si deti, natyra, ajo që konsiderohet hambari i agrumeve, një tjetër veçanti e kësaj zone. Edhe njëherë duhet ta theksoj që për të dalluar është pikërisht ndjesitë islame që dalin ngadalë, po përhapen pas një ringjallje të islamit këto vite, pas një ndërprerje pra. Në këto zona kemi disa ndërtim xhamish, kemi disa xhemate dhe njëkohësisht çdo ditë e më tepër shikojmë djem të ri njerëz të cilët afrohen me besimin. Por me gjithë këto bukuri që ka kjo perl, ajo që e zbukuron dhe hijeshon të qytet është edhe xhamia për të cilën familja mbretërore shqiptare ka kontributin dhe meritën e vet kryesore. Vërtet, nëse gjithë qyteti do të kishte një kuror, xhamia do të ishte gjevahiri kryesor në gurët e kësaj kurore. Saranda, një nga qytetet e bukura të Shqipërisë, tashtu quajtur perla e Shqipërisë. Qyteti jugor, në kufi me Greqinë. Ska dyshim, çdo vizitor që ka vizituar Sarandën ka shijuar fllatin e detit, erën e malit, bukuritë e saj. Por ndoshta ka humbur rastin të shofi këtë qendër të vogël istemike. Këtë xhami. Kjo xhami e ndërtuar rreth vitit 1936. Tregon për bukurinë e saj, tregon për vlerat që mbart ajo. Është vetmja në qytetin e Sarandës. Mbasmeje ndodhet edhe qendra islamike kulturore. Në të ajo përcjell dijen islame, gjithashtu dhe gjuhën e huaja dhe kompjuterin dhe diçka tjetër.
Normalisht që fillimet e hapjes dhe të thirrjes së fesë ka qenë me hapat nga dalta, për vetë faktin që s'kishte ngelur dije mjaftueshme gjatë gjithë periudhës së egër e të pamëshirshme të diktaturës më të keqe komuniste në të gjithë botën. Ajo i rezistoi furtunës së keqe dhe të poshtër si ndërtesë për të qenë një dëshmitare e mirë për të gjithë besimtarët që do të vinin më pas, e sidomos për vrezin e ri, që ta ketë si shembull në durim e sigurinë e tyre nga sprovat dhe qefet e kësaj dynjaje mashtruese e joshëse. Nga ky dëfrim që çdo ditë më shumë efton rinin të largohet nga rruga e Zotit e të jepet pas kënaqësive të kësaj bote, pa kryer më parë obligimet e patolerueshme ndaj krijuesit, furnizuesit, sënduesit ton. Edhe në këtë qytet identifikohet lehtë prezenca e rinis në oraret kur i përgjigjen thirrjes së ezanit që i fton 5 herë në ditë në xhami. Ata gjejnë aty rehatin e lumturinë e shpirtit e tyre, sepse nuk u mjafton vetëm kënaqësia natyrore që i ka falur Allahu, por ata përkundrazi tregohen shumë mirënjohës ndaj këtyre të mirave dhe janë që të falenderojnë Zotin në mëngjes e në mbrëmje. Kemi lexuar shpesh në librat e historisë islame shembuj shumë të dashur që kanë kontribuar në punët humane e vullnetare të njerëzve. Ata janë me të vërtet ajka e shoqërisë në sistemin e humanizmit që din ta vlerësojnë e të jenë mirënjohës pasurisë së tyre duke shpenzuar në të mirë të kësaj shoqërie. Ata janë të edukuar me mësimet profetike nga mësuesi i mirë i njerëzimit, i cili thotë: "Më i miri prej jush është ai më i dobishëm për njerëzit. E ku ka dobi më të mirë se të jesh pra njerëzve me dije? Dija është ajo që i ngre dhe i drejton njerëzit nga më e mira dhe më fisnikja." Një nga këta shembuj, ne e prekëm edhe përjetuam nga afër në këtë qytet të bukur. Ajo ishte qendra kulturore, dhurata më e bukur që i kishte bërë qytetit të vetë bashkë qytetari tyre një avokat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me origjinë nga Saranda. Qendra është në shërbim të gjuhëve të huaja dhe në mësim të kompjuterit, e si qendrë e tillë u shërben të gjithë grup moshave për të mësuar këtë gjuhë. Kishim shumë dëshirë të bisedonim nga afër me këtë njeri, por njerëzit e tij të afërt na pohuan se ai nuk kishte dëshirë të fliste për këtë vepër dhe kështu vërtetohet fjala e urtë popullore kur thuat: "Një vepër flet më shumë se 1000 fjalë." Besojmë se çdo kush do të kishte një ndjesi shumë të larta me Allahun në kësisoj veprash. Ne kontaktuam me myftyun e Sarandës Bledar Mullajin dhe e pyetëm për rolin dhe funksionin e kësaj qendre. Në momentin kur kemi inauguruar, kemi vendosur në dispozicion të kësaj shoqërie, sepse dhe nuk doja që ta përmend, një qendër kulturore, këtë qendër kulturore që me aktivitetin e saj është afër kësaj shoqërie dhe mundson arsimimi kryesisht të gjuhës angleze, por dhe të kompjuterit dhe aktivitetet të tjera, të fëmijëve të këtij qyteti, që me të vërtet thënë dhe prej tyre, është një kontribut madhor, që i ka dhënë këj institucion miftyni, apo ne, si theme fjalë, i kemi dhënë këtij qyteti. Pra, si konkluzion, marrëdhënia me shoqërinë në përgjithësi, me pushtetin lokal, me njerëzit në përgjithësi është mjaft e këndshme, mjaft e mirë dhe prej porosive tona, unë si drejtues i këtij institucioni, është që ne duhet të reflektojmë tek njerëzit në përgjithësi se kush është Islami. Dhe përderisa muslimani reflekton Islamin në shoqëri, atëherë patjetër që do të jetë i pranuar nga shoqëria, inshallah me ndihmën e Zotit dhe në këtë. Ndërsa sa i përket rolit të xhamisë dhe si e shikon miftiu këtë rol në këtë qytet, ai na flet me shumë kënaqësi dhe na thot: "Për sa përket mënyrës së si ne i shërbejmë ose të paktën kemi për qëllim dhe tentojmë që të shërbejmë si shoqërisë në përgjithësi, po dhe xhamatit besimtarëve në veçanti, është përpiqemi që gjithçka që duhet institucionin ta vendosin në dispozicion, përpiqemi ta bëjmë gjithë të tillë. Duke filluar fillimisht që nga informimi i njerëzve në përgjithësi, po dhe i besimtarëve në veçanti me fe. Me Islam, se kush është Islami, se kjo është gjë më kryesore. Duke vendosur në dispozicion fletushka, duke vendosur në dispozicion një bibliotekë që është pothuajse gjatë gjithë kohës e hapur për njerëzit që janë të interesuar. Duke vendosur në duke patur lidhje, kontakte me ta, me shoqërinë në përgjithësi, me njerëzit në përgjithësi, duke u përgjigjur pyetjeve të tyre. Pastaj duke, kjo
po kjo më tepër me shoqërinë e përgjithësi. Për sa përket pastaj me besimtarët veçanti, në mënyrë të rregullt, po dhe me gjithë ata që do prezantojnë nga jashtë, në mënyrë të rregullt në xhamin ton i hipen mësim ligjërata fetare 4 herë në javë, ku qëllimi është të shpjegohet dhe të mësohet njerëzve se kush është feja, kush është Islami, kush është morali islam, për çfarë thret Islami dhe feja jo. Ndërsa banorët janë të sjellshëm dhe secili shikon punën e vet. Ata janë mësuar me vizitorë të ndryshëm. Rrugët jashtë sezonit veror janë me pak njerëz dhe më shumë kanë në qendër ku bëhen veprime të përditshme administrative nga qytetarët, por kur hapet sezoni verës, rrugët e lagjit e këtij qyteti mbushen e stërmbushen plot e për plot. Ajo që na bëri shumë përshtypje ishte edhe parku në qendër të qytetit, Parku Miqësia. Parku me shadërvanin në mes dhe me shumë gjelbrime pemë të ndryshme që japin një nur të veçantë këtij parku. Stolat e parkut të rregulluara në shërbim të qytetarëve në veçanti të moshuarve, të cilët kalonin një pjesë të mirë të kohës së tyre në këto stola. Ata bisedojnë aty duke kaluar kohën e tyre pas një jete të vështirë që kanë kaluar në kohën e sistemit diktatorial, i cili bëri të haronin të gjitha parimet fetare dhe tani ata gjenden larg nga këto mësime. Afrohemi e bisedojmë nga afër e i pyesim se si kalojnë ditët. I pyesim se pse pikrisht ky park e ka marrë emrin Parku Miqësia. Askush prej tyre nuk na jep dot një përgjigje të saktë, por dikush na thot se e ka marrë këtë emër për shkak se këtu njerëzit tregojnë miqësi me njëri tjetrin. Largohemi nga Parku Miqësia, nga këto sy të vuajtur të këtyre prindërve të vjetër, të lodhur nga një jetë vështirë plot me halle. Ecim rrugës për në qytetin e Butrintit. Turistët e huaj, por edhe vendas, nuk do ta konsideronin të plot udhëtimin e tyre në qytetin e Sarandës, nëse nuk do të vizitonin edhe shumë prej bukurive të tjera që i ka falë Allahu rrethit Sarandës. E nga ato më të rëndësishmet që shijon një vizitor nga këto bukuri, është edhe vizita në parkun e Butrintit, i cili është park kombëtar e ruhet nga shteti. Rrugës për në Butrint, në kilometrin e 12, ndalemi në një nga komunat e rëndësishme që ka në juridikcion Butrintin, e kjo është komuna e Ksamilit. Me pasuri të mëdha natyrore e nga më të bukura e të rallët në Ksamil, janë ishujt e tij. Ato janë pjesë e parkut kombëtar të Butrintit. Ksamili është një fshat që laget nga deti jon. Ai ka një vijë bregdetare të pasur me kepa e gjire e me shkëmbinj të kaltër dhe ishuj që i përmendëm pak më sipër. Në këto ishuj shkohet lehtë me varka, edhe pse hapësira e tyre është e vogël, vetëm 8.9 hektar, por ata kanë një pamje tepër të këndshme. Në mesin e këtyre mirësive, banorëve nuk ju është kursyer edhe ndërtimi i xhamis, që t'i kujtoj këta njerëz për krijuesin e tyre, krijuesin e të gjithë këtyre të mirave. Vazhdojmë rrugën tonë për në parkun kombëtar të Butrintit, i cili është shpallur monument kulture, që në vitin 1948 me një akt rregullues të Ministrisë së Kulturës. Në vitin 1981 u shpall e gjithë zona e pyllëcuar rreth rrotull Butrintit si monument kulture për ruajtjen e mjedisit të këtyre zonave me një rëndësi të madhe arkeologjike. Ndërsa në rrafshin ndërkombëtar, qyteti antik i Butrintit u njoh dhe u konfirmua si i tillë në vitin 1992. Kur ai u përfshi në listën e pasurive botërore të UNESCO-s. Ai ka një sipërfaqe prej 15 hektarësh dhe ndodhet në lartësinë 50 metra mbi nivelin e detit. Ai laget nga të dyja anët e liçenit të Butrintit me ujë të ëmbël e të kripur. Në të ndodhen shumë pemë të ndryshme si dafina, mimoza e prallë e të tjera. Ka pemë me lartësi 12 metra dhe me moshë 200 vjeçare. Parku kombëtar i Butrintit ka vlera të shumta arkeologjike. Nga këtu, ne mund të udhëtojmë me trap për të dalë në rrugën tonë që do të kemi për në Çamëri, e nga ku po vështrojmë Kalan e Alipash të Pelenës, një nga figurat rëndësishme të historisë shqiptare. Mbasi sodisim këtë park, drejtohemi për të parë ndonjë gjë të veçantë që mbartë këj qytet. Para se të largohemi nga Butrinti, ne shohim edhe liçenin e tij,
që shquhet për kultivimin e midhjeve, qysh herët e ka qenë një burim i mirë për të mbajtur një pjesë të mirë të tregut të midhjes në këtë vend. Ne nuk do ta kishim plotësuar udhëtimin ton, nëse nuk do të ktheheshim për të parë burimin e lumit të Bistricës, i cili është 25 km i gjatë dhe i ka burimet e tij në malin e Gjerë. Ai është i vetmi lum në Shqipëri që nuk derdhet në detin Adriatik, por derdhet në detin Jon. Mbi të janë të ngritura dy hidrocentrale dhe i shërben komunitetit në këto zona. Njëri prej tyre që ne shikojmë në anë të rrugës kur del nga Saranda është hidrocentrali i Bistricës. Uji i tij është shumë i kaltër dhe i ka burimet në një mrekulli tjetër natyrore që i ka falur Allahu këtij vendi. Ai është syri i kaltër. Edhe pse në këtë zonë ndodhen rreth 18 burime të mëdhenj, syri i kaltër mbetet një nga bukuritë më tërheqëse për çdo vizitor. Një vend turistik shumë i bukur që ndodhet në rrugën mes Gjirokastrës e Sarandës. Është një pikë piktoreske ku nga një burim i kaltër me origjinë karakteristike nga mali i Gjerë del një ujë i ftohtë e i pastër si kristal. Nga thellësia e burimit, uji merr ngjyrën e kaltër në rrezet e diellit. Është nga burimet më të mëdhenj që burojnë nga mali i Gjerë. Është shpallur monument natyror. Forma e tij është ovale në formën e një syri. Aq të mahnit bukuria dhe ngjyra të këtij burimi, sa në të zezë në mes nga thellësia e në të kaltër e në të gjelbër e kështu me radhë. Disa njerëz madje i thonë edhe syri me 7 ngjyra. Bimësia që e karakterizon këtë vend është shumë e pasur dhe me drunjë të gjatë e të vjetër, që e bëjnë këtë shumë relaksues për këdo. Në këtë vend, vizitorët lexojnë një plakat ku tregohet se deri në thellësinë 50 metra kanë hyrë polumbarët. Ata nuk kanë arritur dot të zhyten më shumë sepse forca e ujit i kanë nxjerr jashtë dhe uji është shumë i ftohtë. Ai është gjithashtu burim jetë për të gjithë këtë zonë jugore. Mysafirët e ndryshëm miqësohen shpejt me njëri tjetrin dhe bisedojnë për të fshehtat dhe kuriozitetet e këtij burimi të shkëlqyer. Ai është pronë shtetit shqiptar, por tregohet se në vitin 2005 këtë burim ka dashur ta privatizoj një firme huaj, ku pikërisht në këtë moment ai pati një zbehje të prurjes së tij. Para kësaj madhështie, e këtij krijimi, e kësaj dhurate, nuk e di se si njerëzit do të mund të neglizhonin adhurimin dhe njehësimin e krijuesit. I madhuruar është ai cili krijoi malet dhe vendosi shtylla në tokë, dhe nga to shpërthyen burime, të cilët rrjedhin lumenj, dhe pranë këtyre lumenj, krijoi këto pemë, të cilat degët e tyre arrin në qiell. Të gjitha së bashku madhrojnë Zotin, e cili është gjendja e tyre të cilëve nuk e madhrojnë krijuesin. Kur kjo panoramë tregon më shumë se kaq. Me këtë pamje mahnitse, largohemi nga kjo mirësi prej shumë mirësive që na ka falur Allahu.